Mirëse vini në të ardhmen. Aktualisht jeni duke treguar që mendja juaj është e përqendruar, është koha për të konsoliduar çdo projekt që po krijoni. Ju duhet që gradualisht t'i kushtoni vëmendje orareve dhe detajeve. Tani është një kohë e mirë për të marrë pjesë në aspektet të shëndetit tuaj. Për shembull, tani mund të bëni stërvitje ose ndoshta dieta ka nevojë për vëmendje. Ju gjithashtu do të keni kohë tashmë për të rregulluar një katalog ose duke rregulluar disa fotografi, ose jeni duke sistemuar dollapët dhe raftet e librave dhe të sendeve të tjera, mobiljet, ndoshta po ndryshoni dhe kjo do të ndihmojë për të qenë më të organizuar. Është gjithashtu e mundur që të filloni ose përfundoni një projekt që kërkon përqendrim ose korrigjime të detajeve më të imta. Tashmë keni aftësinë, prehtësinë për t'i dalluar ato detajet, ndërsa komunikimi përparon, ndoshta komunikimi ka të bëjë me dokumenta ose çështje të rëndësishme. Gradualisht do ta shihni dritën kur bëhet fjalë për çështje të caktuara. Sekrete do të zbulohen ose mund të filloni të mblidhni informacione të reja për një temë të re me interes. Burimet janë të gjitha të disponueshme dhe kjo është një kohë e dobishme për të rivlerësuar gradualisht investimet tuaja financiare, si dhe të investoni energjinë tuaj. Pra çelësi i kësaj periudhe është komunikimi, dokumentat me shkrim dhe çështje të tjera që përfundojnë me sukses. Nëse shihni përvoja të reja, ka të ngjarë të lulëzojnë tashmë. Në fakt, ju mund të përpiqeni për më shumë liri ose një ndryshim rënjësor në jetën tuaj, që do të sjellë një shkëlqim të ri. Nëse keni qenë duke dashur të filloni një hobi apo projekt të ri stimulues, atëherë tani është koha perfekte. Sidoqoftë, nëse jeni të frikësuar nga sfidat, që mund të jetë edhe kjo, atëherë kjo periudhë mund të jetë shumë shqetësuese, pra përpiqeni ta shikoni këtë kohë me një vështrim pozitiv, që të arrini rezultate të mira, sido që të jetë. Kjo është një kohë që duhet të jeni fleksibël, mundoni të shijoni sfidat dhe papritura që lindin tani. Përfundimisht, do ju do të vlerësoni shumë sensin e ri të independencës dhe pavarësisë. Ndoshta mund të keni të vështirë që në përqendrim, por mendja juaj tashmë duhet të ngadalësoni dhe të përqendroheni. Nëse jeni në gjendje të shmangni detyra që kërkojnë ngadishmëri mendore, në vend të kësaj lejoni që mendja juaj të ndezë drejt krijimit. Kjo mund të jetë një kohë e përsosur për të konsideruar interesa artistike dhe shpirtërora, një ftesë ose një tërheqje shpirtërore, një hobi, dashuria dhe paraja, çështje të bukurisë, të mirëqenies, ndoshta të shijimit të ushqimit, ndikohen. Dhe kjo mund të jetë një kohë që juve doni më pak ngarkesë dhe më shumë kënaqësi. Si rezultat, do kaloni më shumë kohë me fëmijë ose me miqtë që keni për zemër. Artet mund të jenë një rol i rëndësishëm në jetën tuaj. Ju po kërkoni një atmosferë me aktivitete, marrëdhënia dhe marrëdhënie të mira dhe kjo mund të jetë një kohë ku lidhjet tuaja intime forcohen dhe bëhen të shenjta. Dashuritë të mëdha, dashuritë që e meritojnë, kalojnë provën e kësaj kohe. Ndonjëherë kjo mund të tregojë një kohë në të cilën ju duhet shkëputeni nga lidhjet negative, pra t'i lini mbrapa nëse janë negative dhe të bëni ndryshime. Ju mund të kaloni një periudhë të errët, ndoshta të ftohtë, por të jeni të sigurt që kjo periudhë përbën ndryshime, ashtu si stinët që vjen dimri, pastaj pranvera, ashtu edhe marrëdhëniet tuaja do të janë. Nëse kjo është një kohë që ju do të lini mbrapa marrëdhënie që nuk e merituan, tani do të shfaqen marrëdhënie të reja. Gjithashtu paraja dhe mirëqenia do të shfaqet.
do të jetë një kohë për mbjellja, një kohë që përfundimisht do të keni përfitime nga investimet që do të bëni. Unë ju uroj suksese, do të kthehem përsëri, do t'ju tregoj ngjarje interesante, deri atëherë të keni shumë fat.